Ky është momenti kur e reja rreh të moshuarin për mosmbajtje të maskës. Mos harroni të bëni like dhe subscribe GotaNews Albania. Tek ne do të gjeni lajme, kuriozitete dhe produksione unike shqip. Të enjtën Patricia Cornwall, një pasagjere Delta Airlines, u arrestua pasi sulmoi pasagjerët e tjerë dhe punonjësit e Delta në një fluturim nga Tampa në Atlanta. Patricia ishte në Delta Airlines kur ajo krijoi një shqetësim gjatë përleshjes që çoi në arrestimin e saj pas uljes në Atlanta. Meqense linja ajrore ka vendosur kushtin e COVID-19 për mbajtjen e detyrueshme të maskës në avion, ne mund të shohim shumë incidente ku njerëzit përleshen ose duke u dëbuar nga një aeroplan për mos respektim të rregullave. Patricia Cornwall, e cila po fluturonte për në Atlanta nga Tampa, me një fluturim të Delta Airlines u përfshi në një përleshje me një pasagjer tjetër gjatë fluturimit. Patricia shkaktoi një skenë ndërsa ishte në bord dhe më vonë u arrestua dhe u dërgua në paraburgim të FBI-s. Më vonë policia konfirmoi lajmin ndërsa ata u thirrën në aeroportin ndërkombëtar për t'ju referuar një raporti për shqetësim. Cornwall u përlesh me një burrë që nuk mbante maskë, ai po shijonte ushqimin e tij në momentin kur ajo ju afrua. E gjithë ngjarja u regjistrua në një video dhe në video duket qartë se burri po shijonte ushqimin e tij. Më pas, burri i pa identifikuar i është përgjigjur asaj me sharje, duke përshkatësuar më tej situatën. Situata doli shpejt nga kontrolli kur zonja Cornwall grushtoi, gërvishti dhe përshtyu burrin. Deri më tani, policia nuk ka dhënë asnjë deklaratë në lidhje me akuzat që mund të përballet Patricia. Ngjarja është regjistruar në një video dhe më njëherë është bërë virale në internet. Me këtë, përdoruesit e internetit filluan ta etiketonin Cornwall një karen, një jargon poshtërues për një grua të bardhë. Gjërat u përshkazuan shpejt kur Patricia goditi e gërvishte dhe u përshtyu atë. Për të qetësuar situatën, dy burra, një pasagjer dhe një marshall ajror e tërhoqën atë mënjan. Pasi avioni ul në Atlanta, ajo u kap nga autoritetet dhe u dërgua në paraburgim të FBI-s. Ky lloj incidenti nuk është i ri në ditët e sotme, pasi në internet gjenden shumë video të incidenteve të tilla ku njerëzit po shkaktojnë skena për mos respektim të maskës. Kjo video u mundësua nga matrapazi.com, dyqani më i madh online në rajon. Kjo video u mundësua nga okazion.com.al, faqja e njoftimeve më e madhe në rajon.